mă-și pătă pe tine când doi, Iisus e așa. Amen, aleluia. Și boș, vari boș, e prieci me tifi to vadit, le când doi, Iisus e așa. Așa. Vieram për më shpesa të dhe kohë Dite mare Kristi si gjallë, amen Për në dhja ka rinë gjallë Kristi Jezu Amen, dhe të tonë A je si gjallë Amen Oh, gjit me gzim, gjit me gzim Ti lave më kapin tim Oh, gjit me gzim, gjit me gzim Aleluia, ne trasim emin Jezu sot, ta adurojnë për endin, a ishi gjallë. Ti lave më kapin tim, oh, shkit me gzim, shkit me gzim, i njajt ma unë të jem. Aleluia. Ti lave më kapin tim, oh, shkit me gzim, shkit me gzim, i njajt ma unë të jem. Mi mbrëma vlezër dhe motra, për shëndetje në Krishtin Jezus, bekojmë emrin e shenjtë të Perëndis, Zotit ton, gëzuar Pashkët, Krishti u ringjallë, vari tashmë është bosh, haleluja, ne gëzojmë si kisha e Perëndis së gjallë, kisha e Krishtit, kisha Jezus Krishti është Zot, fuqin e madhe që ringjallë i Krishtin. Amen, Jezus është i gjallë, është i gjallë sot edhe për jetë. Ai është alfa dhe omega, është fillimi dhe mbarimi i gjithçkaje. Ai është Unë Jam i Perëndia i përjetshëm. Ai është Perëndia i popullit të Izraelit, Perëndia i krijimit. Perëndia i krijimit të çdo kombi, gjuhë, fare, çdo ngjyre, çdo fisi, çdo kulture, vëllezër dhe motra. Ai është Perëndia i perëndive, thot Bibla, dhe nuk ka asnjë tjetër si ai. Sepse ai në misterin e ti, në menqurin e ti, vlezër dhe motra, me të vërtet, na bekoj të gjithve duke dërguar Krishtin birin e ti, në kohën e caktuar, që të vdiste pikërisht për mëkatet, sepse ai ishte caktuar që ti ishte kurbani, qengji i Perëndis, që do të shlyente mëkatet e botës, dhe në mënyrë të veçantë, vlezër dhe motra, mëkatin tëndë, mëkatin tim, mëkatin e të gjithë atyre që thërrasin Krishtin Jezus si Zot dhe Shpëtimtar. Ne kemi një gëzim shumë të madh sot, vëllezër dhe motra, sepse nëse Krishtlindje do të thot shpresë, Pashkë do të thot kalimi për te, pra ne jemi ringjallur me Krishtin Jezus, kur ai u ringjallu vendos përjetësia, vëllezër dhe motra, djalli u mund, ai u lidh me zinxhir, nuk ka më fuqi,
Krishti t'i është dhënë, thot Bibla, pushtet, me, jo vetëm në qiell, po në tokë, edhe në tokë, prandaj të lavdërojmë, të adhurojmë, të falenderojmë Perëndin. Dhe le të lutemi që prezenca e Perëndis, fuqia e ti, vlezër dhe motra, fryma shenjtë e Zotit, të na hapi sot mendjet, zemrat, shpirtin, edhe me të vërtet na drejtoj vlezër dhe motra, tek Perëndia, tek burimi jetës, tek fjala e ti Bibla, le të jetë fryma shenjtë që do të hodheqi sot, fjalën e Perëndis, dhe le të gëzojmë dhe të ngazëllojmë të gjithë së bashku sot, Krishti është i gjallë, amen, pra le të lutemi, le të adhurojmë dhe falenderojmë Perëndin ton sot për këtë me të vërtet bekim kaq të madh që ka sjell në jetën tonë. Ai ka hapur sytë e mendjes dhe të zemrës, ai ka hapur shpirtin ton, ai ka hapur mendjen, ndërgjegjen ton, vëllezër dhe motra. Ne nuk kuptonim, ishim në errësirë, por falemderit ty o atë Perëndia ynë, Zoti ynë dhe shpëtimtari ynë. O Zot, falemderit dhe ne bashkohemi sot Perëndi, ushtrisë tënde qellore dhe këndojmë sot. Hosana, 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 i bekuar qoftë emri yt Krishti Jezus, bekuar qoftë ai që vjen në emër të Zotit, ai që ka qenë dhe që është dhe që do të jetë Perëndia, ai që është Alfa dhe Omega, fillimi dhe mbarimi i gjithçkaje. O Zot, si populli ynë përulemi përpara teje dhe të adhurojmë ty Perëndi për këtë vepër kaq të madhe që ke bërë, që nga krijimi i korave, Zot, nuk ka një gjë më të madhe, Zot, më të fuqishme, më të lavdishme, një urtësi më të thellë të zbuluar, Perëndi, se sa vdekja në kryq e birit tënd të vetëm lindur dhe ringjallja, Zot, në jetën e përjetshme dhe ulja, Zot, si triumfator e Krishtit, Zot, në të djathën tënde. Dhe Zot, zemra jonë është e mbushur me gëzim, sepse kjo është dita e madhe, Zot, ku jo vetëm populli i Izraelit, Zot, por çdo njeri, Zot, nga çdo vend, fis, gjuhë, kulturë, Perëndi, ngjyrë lëkure që ka, o Zot Perëndi, mund të vi në prezencën tënde, Zot, pa pasu nevojën e priftit, Zot, sepse Krishti është krye prifti i beslidhjes së re, ai që ndau te velin, edhe me të vërtet hapi këtë mundësi për gjithë se cili nga ne të shkojnë në prezencë të Atit, Perëndi. O Krisht, falemderit që në pëllëmbët e tua, o Zot, u gozhdua faj dhe mkati im. Falemderit, o Zot, që në këmbët e tua, o Zot, Perëndi, u ndje dhëmbja, lëngimi im, Zot. Falemderit, Zot, që në kokën tënde, o Zot, u vendos kurora, o Zot Perëndi i dashur, e cila ndje u thellë, Zot Perëndi i dashur, dëshpërimin e racës njerëzore për të qenë, Zot, në prezencën tënde. O Zot, falemderit që si populli yt ne shikojmë, Perëndi i dashur, fuqinë më të madhe, Zot, që ka parë ndonjëherë historia njerëzore, Zot, e lëshuar, Zot, në ringjalljen e Krishtit Jezus përmes frymës së shenjtë, Perëndi, sepse vdekja nuk mund ta mbajë dot të shenjtin e Izraelit, sepse me të vërtet, Perëndi i dashur, Zot, ne kuptojmë, Perëndi i dashur, sa fuqi, o Zot, Perëndi i dashur, ka besimi ju, Zot Perëndi, në Krishtin Jezus, ndërsa shikojmë ringjalljen e Krishtit. Falemderit, Krisht, që je i gjallë. Falemderit, Krisht, që je Zoti i jetëve tona. Falemderit, Krisht, që na ke quajtur vëllezër dhe motra. Falemderit, Krisht, që na ke bërë pjesë e tryezës tënde qellore. Falemderit, Zot, që thot ejani, ejani dhe besoni, dhe me të vërtet ju keni për të parë gjëra të mrekullueshme që nuk i keni menduar ndonjëherë, që syri juaj nuk i ka parë ndonjëherë. Horizonte qellore i ka hapur të gjithë atyre që besojnë në emrin tënd, Krisht Jezus. Dhe unë lutem për prekjen tënde qellore, Zot, për mes fjales tënde, mesajit tënde, për mes shkrimit të shenjë Bible, Zot Perëndi. Ne lutemi, Zot, që veshët që nuk dëgjojnë të hapen, që sytë që nuk shikojnë të shojnë, Perëndi, që zemra që është ngurtësuar, Perëndi, të jetë prej mishi, Perëndi, që të marri, Zot, të vërtetën e ungjillit, Perëndi. Zot Perëndi, eja, o Zot, dhe vizito popullin tënd, eja, o Zot, dhe
vazhdo, o Zot, të tregosh fuqin e ringjalljes së Krishtit në jetën tonë të besimit. Në emrin tënd, Perëndi, bekoj çdo vëlla dhe motër, familjet e tyre, nevojat e tyre, dhe le të shkojmë si dëgjues të vëmendshëm tek prezenca e Perëndis tonë, dhe le të dëgjojmë atë që shkrimi i shenjtë, Ati Perëndi përmes frymës së shenjtë, dëshiron të na thotë. Amen. Pra vëllezër dhe motra dhe njërë mbrëma, me të vërtet sot është një ditë gëzimi, është një ditë hareje. Vëllezër dhe motra, dua të lexoj një pjesë e cila është nga letra e apostullit Paul drejtuar filipianëve. Vëllezër dhe motra, nuk ka fuqi në botë që mund t'i rezistoj besimit tonë. Nuk ka fuqi në botë, nuk ka njeri, vëllezër dhe motra, në asnjë fe, në asnjë kom, në asnjë zot, nuk ka si Zoti Krisht dhe Shpëtimtar. Shikoni se çfarë thot letra e apostullit Paul drejtuar filipianëve. Pra, le të shikojmë, vëllezër dhe motra. Filipianët kapitulli 2, vargu 5. Kini në veten tuaj, po atë mendje që ishte edhe në Jezus Krishtin, i cili edhe pse ishte në trajt Perëndie, nuk e çmoi si një gjë ku të mbahej fort për të qenë barabar me Perëndin. Krishti, vëllezër dhe motra, nuk ishte krenar, nuk u mbajt fort mbas asaj gjë nga e cila kishte ardhur, atë status që ai kishte. Por ai e zbrazi veten e tij, thot vargu 7. Duke marr trajt shërbëtori, pra mbreti, vëllezër dhe motra, u bë shërbëtor në mënyrë që me të vërtet Perëndia ta lartësonte dhe ta bënte mbret. E u bën ngjashëm me njerëzit, vazhdon vargu 7. Dhe duke u gjendur nga pamja jashme po si njeri, e përuli veten e ti, duke u bëri bindur deri në vdekje, pra Krishti, vëllezër dhe motra, me vullnetin e ti të lirë, ashtu si biri njeriu kishte ardhur, u përul e nështroj veten e ti, Atit Perëndi vullnetit të Perëndis, edhe ai u bind vullnetit të Atit Perëndis, sepse kishte vetëm një rrugë, që i qenti i drejti të vdiste për të gjithë të pabesët, dhe në këtë mënyrë do të përmbushej vullneti i Atit Perëndi, dhe të gjithë ata që ishin të paudh, do të bëshin të drejtë përmes Krishtit Jezus. Vargu 8 vazhdon, edhe deri në vdekje të kryqit. Vëllezër dhe motra, fjala e Zotit na thot që ishte i mallkuar ai që vritej ose që varej në kryq, pra që vdiste në kryq, dhe Krishti mori mallkimin e ligjit të Perëndis. Krishti mori mallkimin që ishte mbi ty, mbi mua, vëlla dhe motër, dhe na shpëtoi, na la të lirë. Dhe vargu 9 thuhet, prandaj, thot, edhe Perëndia e lartësoi madhërisht dhe i dhuroi një emër për mbi çdo emër. Shikoni, vëllezër dhe motra, statusin që ka Perëndia që ti beson, statusin që ka Zoti që unë i besoj, statusin që ka besimi ynë në Perëndin. Vargu 10 thot, që në emër të Jezusit të përkulet çdo gjuhë i atyre që janë në qiell, pushtet qiellor, i atyre që janë mbi tokë, pra Krishti, vëllezër dhe motra, për shkak të vdekjes së tij flijuese, fitoi pushtet mbi çdo gjë në tokë, pra nuk ka asnjë një gjë që mund t'i bëj, mund ta kundërshtoj Krishtin Jezus këtu në tokë. Por gjithashtu thot, edhe nën tokë Krishti vdiq, qëndroi për 3 ditë në vdekje. Krishti, thot Bibla, shkoi dhe u predikoi frymrave, thot, të cilat ishin në zinxhir në pranga, në atje në varr, dhe pushteti i Krishtit jo vetëm është në qiell, në tokë, po edhe nën tokë, pra as edhe një gjë nuk mund të kundërshtojë
fuqin dhe pushtetin sovran të Zotit tënd. Pra mendoni çfarë fuqie e mrekullueshme u çlirua në atë kryq, në atë ringjallje të Krishtit Jezus. Me imagjinoje, kush është Krishti, vëllezër dhe motra, tek Efesianët kapitulli 1 thuhet, ai është kreu i kishës. Pra ai është kreu i besimtarëve, vëllezër dhe motra. Ky është Krishti yt, ky është Krishti im, ky është Perëndia yt, i fuqishëm, i lavdishëm, i përjetshëm, i madhështuar, i ulur në të djathën e Perëndisë dhe qëndron sovran dhe pret kohën, vëllezër dhe motra. Sepse Perëndia dëshiron që të gjithë njerëzit t'ia njohin, t'ia arrijnë njohjes së Perëndisë, edhe të shpëtohen. Dhe në fund, thot fjala e Perëndisë, do të vi fundi. Ata që zgjedhin të jetojnë me Perëndin, Krishti ka thënë, ata do të jenë me mua në përjetësi. Vargu 11 thot, dhe çdo gjuhë të rrëfej se Jezus Krishti është Zot për lavdi të Perëndisë atë. Vëllezër dhe motra, kjo është zbulesa e shkrimit të shenjtë. Një zbulesë e shenjtë, e fuqishme, e lavdishme, një zbulesë që na jep një kuptueshmëri tjetër, na jep një pikpamje tjetër të jetës. Perëndia e ka dhënë jetën dhe jetën me bollëk që ne ta jetojmë, dhe Perëndia dëshiron që ne, vëllezër dhe motra, pavarësisht provave, vështirësive, situatën në jetën tonë, ne jemi më shumë se fitimtar në Krishtin Jezus. Dhe vëllezër dhe motra, ne kemi përgjegjësi për rrugtimin ton deri te Krishti, vëllezër dhe motra, për mënyrën se si ne jetojmë jetën, në fuqi, në frymën e shenjtë, ose ti në shtruar mëkatit dhe skllevër të pasioneve dhe të mishit i cili mbizotron në jetën tona, kur ne i japim atij të drejtën që të na zotrojë. Pra vëllezër dhe motra, ai që është në Krishtin është një njeri i ri, një njeri i rilindur, një njeri me frymën e Perëndisë brenda vetes së tij, i rrethprer thot në zemër, jo nga një rrethprerje siç bëhej në dhjatën e vjetër, pra me anë të mishit, por i rrethprer me anë të frymës në zemrën e tij nga Perëndia. Vëllezër dhe motra, pse është e rëndësishme ringjallja e Krishtit? Ne duhet ta kuptojmë një gjë të lavdishme. Ringjallja e Krishtit është një nga të vërtetat themelore të Ungjillit. Nëse ringjallja nuk do të kishte ndodhur, atëherë ne do të vazhdonim akoma dhe sot të qëndronim në fajet dhe mëkatet tona. Atëherë Krishti kishte ardhur më kohë. Atëherë vëllezër dhe motra, e gjithë sakrifica, e gjithë kishës që ka kaluar, pra këto 2000 vjetë që Krishti ka vdekur, është e kotë, i kotë është dhe besimi ynë, por Krishti është fryti i parë, thot fjala, i atyre që besojnë në emrin e ti. Vlezër dhe motra, ringjallja vërteton që Krishti është biri i Perëndisë së gjallë. Ringjallja, vlezër dhe motra, vërteton që me anë të vdekjes së ti, Jezusi na ka shpenguar. Vlezër dhe motra, ringjallja tregon që shkrimet na dëshmojnë vërtetësinë e përmbushjes së premtimit të Perëndisë në Krishtin, pra në birin e tij. Gjithashtu, vlezër dhe motra, ringjallja e Krishtit provon se gjykimi do t'u bëhet që të gjithë njerëzve. Pra do të vi vdekja dhe më pas është gjyqi, thot fjala e Perëndisë. Vëllezër dhe motra, ringjallja e Krishtit i hapi rrugën punës së frymës së shenjtë në jetën e kishës së Perëndisë, pra në jetën e popullit të tij që beson në Perëndin. Dhe gjithashtu i hapi të drejtën shërbesës së ndërmjetësimit të Krishtit në qiell. Pra Krishti ndërmjetëson për besimtarin. Kur vëllezër dhe motra ne shkojmë në lutjet tona,
dhe shkojmë për para Perëndisë dhe rëfejmë fajt dhe mëkatet tona. Krishti është i drejt, dhe shkojmë për para Atit dhe thot, o At, unë kam paguar për ata çmimin. A ishtë avokati y në qiej, thot Hebrejnë kapitulli 7, vargjë 23-28. Vlezër dhe motra, ringjallja e Krishtit na jep sigurin se besimtarët do të trashgojnë qiellin. Pra, ne do të ringjallemi kur Krishti të vi në lavdin e ti. Gjithashtu, vlezër dhe motra, ringjallja e Krishtit, e thash dhe qëpar, çliroi fuqin më të mrekullueshme të Perëndis, më të madhe, vlezër dhe motra. Dhe ajo na jep fuqi në jetën e përditshme që ne të qëndrojmë me Perëndin dhe të luftojmë me pasionet, me mëkatin dhe të fitojmë, vlezër dhe motra, përmes Krishtit Jezus. Duam të shikojmë, vlezër dhe motra, le të shikojmë se si, cila është mënyra se si Zoti na e ka treguar ringjalljen përmes njerëzve të ndryshëm në botë. Le të shikojmë pra cilët ishim dëshmimtarët pra okular të ringjalljes së Krishtit. Dua të lexoj një pjesë tek Ungjilli sipas Mateut, kapitulli 28. Le ta lexojmë nga vargu 1. Pra Biblën, hapni Biblën ju lutem tek Mateu kapitulli 28 vargu 1. Por pas Shabat, kur po zbarte dita e parë e javës, Maria Magdalena dhe Maria tjetër erdhën për të parë varrin. Dhe ja ra një tërmet i madh sepse ëngjëlli i Zotit zbriti nga qielli. Erdhi e rrokullisi gurin nga hyrja e varrit dhe u ul mbi të. Por pamja e tij ishte si vetëtima dhe veshja e tij e bardh si bora. Dhe nga frika e tij rojet u dronën dhe u bën si të vdekur. Por ëngjëlli duke ju përgjigjur grave u tha atyre: "Mos keni frikë, sepse e di se ju kërkoni Jezusin që u kryqëzua. Ai nuk është këtu, sepse u ringjall sikurse kishte thënë. E jani shikoni vendin ku është shtrirë, ku ishte shtrirë Zoti." Dhe shkoni shpejt, t'u thoni dishepujve të ti, sa ju ringjall prej së vdekurish dhe ja po shkon për para jush në Galile. Atje do t'a shihni, ja, ju a thash. Dhe ato larguan me të shpejt nga vari, me frikë dhe me gëzim të madhe, rendën t'a qojnë lajmin të dishepujt e ti. Dhe ndërsa po shkonin për t'u thënë dishepujve, ja, Jezusi u doli për para dhe tha, për shëndetje, por ato u afruan i rokën këmbët dhe adhuruan. Atëherë Jezusi u tha atyre: "Mos keni frikë. Shkoni të lajmëroni vëllezërit e mi që të shkojnë në Galile dhe atje do të më shohin." Vëllezër dhe motra, jam shumë i gëzuar që Krishti i ringjall në radhë të parë i shfaqet grave. Shoqëria jon maskulise nuk e pranon dot të qenit, pra gratë të jenë në një standard me burra. Pa tjetër që roli në Bibël është i ndryshëm, rolin që Perëndia caktoi në zanafil. Por me të vërtet, Perëndia i do gratë njësoj si burra. Dhe shikojmë që Krishti i shfaqet Maria Magdalenës. Është personi i parë i cili shikon Krishtin. Maria Magdalena dhe Maria tjetër janë dy persona që shikon. Pra, në mënyrë historike, për herë të parë, pas ringjalljes së tij, Krishti i shfaqet Maria Magdalenës dhe Maria tjetër. Gjithashtu, po të shikojmë tek Ungjilli sipas Gjonit, vargu 20:11-18, shikojmë të njëjtën gjë. Si duket ishte traditë e çifutëve që pasi të kalonin, pra 3 ditë, gratë të merrnin pra erza të ndryshme, pra blinin erza të ndryshme që duhet të vajosin trupin
e njeriut i cili kishte vdekur. Në mënyrë pra që vari të kishte një aromë të këndshme dhe të mos tregonte prishjen e trupit. Maria Magdalena, vëllezër dhe motra, është personi që na tregohet në Bibël, nga i cili Jezusi dëboj 7 demon. Dhe është një person i cili, kur Krishti ishte ulur me ta grambletësi, pra, dhe me mëkatarat, si shtoshin farisejnë, në shtëpin e njerit prej këtyre, atëherë ajo erdi, qau mbi këmbët e Jezusit, derdi vajin dhe vajosi me parfumin e saj këmbët e Krishtit, duke qarë dhe duke ja la duke ja fshir me flokët e saj. Është personi i cili me të vërtet e donte Jezusin për shkak sepse me të vërtet ai e vlerësoi ndryshe nga sa e vlerësonin njerëzit e tjerë. Po mënyra se si ne i vlerësojmë njëri tjetrin, vëllezër dhe motra, a është e njëjtë? A është dashuria jonë për Krishtin e njëjtë si dashuria që kjo grua pra kishte për shpëtimtarin, për shpengimtarin e saj? Thonë që me të vërtet është një dashuri që lore, një dashuri ashtu si që Gjoni kishte si dishepulli më i dashur pra i Krishtit Jezus. E njëta dashuri tregohet dhe pasion nga Maria për Krishtin, për shpëtimtarin, jo vetëm për fjalën e tij, por një person i cili është mirë njohës për shkak të dëbimit nga ana e Krishtit të 7 demonëve, sepse fjala e Perëndis, vëllezër dhe motra, vjen me fuqi dhe me frymë të shenjtë. Pra, vëllezër dhe motra, imagjinoni këtë grua e cila me të vërtet ndjen këtë dhimbje të madhe për shkak se ai që me të vërtet e shpëtoi, i dha një drejtim tjetër në jetë, një pikpamje të re të jetës së saj, ku gjithë shoqëria e mbante mnjan. Ai e afroi në bashkësinë e tij. Dhe më vjen mirë, vëllezër dhe motra. Shpeshherë ne duam Krishtin vetëm për vete. Dhe Maria thotë për ulet përpara Krishtit. Rro këmbët e tij. Ajo do të qëndrojë te Krishti, ashtu siç do të qëndrosh ti, ashtu siç dua të qëndroj unë. Po imagjinoje urdhrin që Krishti i jep Marias. Ai thot në vargun 10. Mos keni frikë. Shkoni të lajmëroni vëllezërit e mi që të shkojnë në Galile dhe atje do të më shohin. Pra, vëllezër dhe motra, Krishti ka një mesazh për të gjithë njerëzit. Krishti nuk ka një mesazh vetëm për ty dhe për mua. Ringjallja e Krishtit nuk është vetëm për ty dhe për mua. Ringjallja e Krishtit është për popullin e tij, për t'i dhënë forcë, për të mbledhur popullin e tij së bashku. Ai e drejton Maria në bashkësinë e parë të Krishterë dhe ai thot: "Shko dhe lajmëro dishepujt e mi." Pra, i shikoni se çfarë dashurie ka Krishti. Jo ta mbaj gjën për veten e ti. Jo të thoj faleminderit Maria që ke ardhur, e ari me mua tani. Por ai thot këtë gëzim që ti ke për ringjalljen si dëshmimtarja e parë, shko dhe ndaje pra me besimtarët. Shko dhe ndaje pra me Gjonin, me Pietrin, me Jakobin, me të gjithë dishepujt e mi. Vlezër dhe motra, shikojmë se sa e mrekullueshme është kjo tek Mateu 28, vargjet 1-10, te Marku 16, vargjet 1-8, te Luka 24, vargjet 1-10, dhe gjithashtu tek Gjoni, kapitulli 20, vargjet 11-21. Letë shikojmë personin pra të dytë, i cili ishte një dëshmintar i Krishti. Dhe shikojmë, vëllezër dhe motra, që personi i dytë ishte pikërisht Simon Pietri. Letë lexojmë tek Ungjilli sipas Gjonit,
se çfarë me të vërtet ndodh te kapitulli 20 i Ungjillit sipas Gjonit, ne shikojmë se si Gjoni me një herë pas lajmit të Maris shkon me vrap tek vari i Krishtit. Pra e para ishte Maria dhe thuhet në vargu 20, vargu 1, por ditën e parë të javës në mëngjes, kur ishte ende errët, Maria Magdalena erdhi te vari dhe pa gurin të ngritur nga vari. Vargu 2. Atëherë rendi dhe erdhi te Simon Pietri dhe te dishepulli tjetër, të cilin Jezusi e donte dhe u tha atyre: "E ngritën Zoti nga vari dhe nuk e dim ku e vun." Atëherë Pietri dhe dishepulli tjetër dolën dhe erdhën te vari. Por rendi të dy bashkë dhe dishepulli tjetër rendi përpara më shpejt se Pietri dhe erdhi i pari te vari. Dhe si u përkul, pa pëlhurat prej hiri, liri të shtrira, por nuk hyri. Vjen pra Simon Pietri, që po e ndiqte, hyri në varë dhe pa pëlhurat prej liri të shtrira, dhe rizën që që vën mbi kokën e Jezusit, e cila nuk ishte bashkë me pëlhurat prej liri, por ishte e mbështjellë në një vend veç. Atëherë pra hyri dhe dishepulli tjetër, që kishte arritur i pari te vari, dhe pa dhe besoi, sepse nuk e kuptonin ende shkrimin që ai duhej të ringjallej prej së vdekurit. Tek Luka kapitulli 24 vargu 34 na tregohet se dishepujt vet thonë që Simon Pietri e takoi Krishtin e ringjallur. Pra vëllezër dhe motra, shikojmë se personi i dytë, i cili është i rëndësishëm në bashkësinë e Krishtit, është Simon Pietri. Dhe siç do ta shikojmë më vonë, do të shikojmë se si Perëndia e restauron Pietrin për të qenë pra kreu i kishës së parë në Jeruzalem. Dhe te Gjoni vëllezër dhe motra, kapitulli 21, ne shikojmë se çfarë Perëndia bën me apostullin Pietër. Kapitulli 21 vargu 15 na thot: "Dhe mbasi ëngrën mëngjes, Jezusi i tha Simon Pietrit: Simon i Jonas, a më do ti mua më shumë se këta?" Ju përgjigj: "Po Zot, ti e di se unë të dua." I tha përsëri: "Kulloti qengjat e mi." Përsëri i tha për të dytën herë: "Simon i Jonas, a më do ti mua?" Ju përgjigj: "Po Zot, ti e di se unë të dua." A i tha: "Ruaj delet e mia." E pyeti për të tretën herë: "Simon i Jonas, a më do ti mua?" Pietri u trishtua pse e pyeti për të tretën herë: "A më do ti mua?" Dhe i tha: "Zot, ti e di të gjitha gjëra. Ti e di se unë të dua." Jezusi i tha: "Kulloti delet e mia." Pra vëllezër dhe motra, imagjinoje restaurimin e Pietrit pas 3 herë mohimi, kur ai shkoi për të ndjekur Krishtin nga mbas, kur Krishtin e arrestuan. Ne shikojmë pra që Perëndia është Zot i shanseve të dyta. Ai e di pra fillimin, e di fundin që nga fillimi. Ai ja tha Simonit ku shkua në Gjetsemani, në malin kur ata do të luteshin: "Rini zgjuar, rini zgjuar sepse koha është afër." Dhe të tre dishepujt fjetën gjumë. Simoni i cili tha: "Unë do të ndjek deri në vdekje." Ishte ai që e mohoi 3 herë dhe Krishti i tha: "Pa kënduar, gjeli 3 herë ti do të më mohosh." Dhe Pietri e mohoi. Dhe Pietri qau për këtë gjë. Dhe Pietri fajsoi veten e tij për këtë mohim të Krishtit. Por Krishti është ai i cili vendos rolin e gjithë secilit nga ne në kishën e Perëndisë. Dhe me të vërtet shikojmë se si Perëndia restauron drejtuesit e kishës. Dhe me të vërtet vëllezër dhe motra,
Nëse je drejtues i kishës sot, ose nëse me vërtet Perëndia është duke të përgatitur për të qenë drejtues i kishës, e njëjta thirrje Perëndisë së ringjallur e Krishtit Jezus që i bëri Pietri, është për ty dhe për mua, sepse të jesh udhëheqës dhe drejtues i një kishe, është një gjë e mirë, por që ka një përgjegjësi të dyfisht, sepse ai që është drejtues në kishën e Perëndisë, vëllezër dhe motra, ka përgjegjësi për tufën që Perëndia i ka vendosur për ta ruajtur. Dhe Perëndia do t'i kërkojë llogari pastorit, drejtuesit, çdo besimtari në kishën e tij. Por përgjegjësia dyfisht është për drejtuesit dhe për pleqt e kishës. Ai e thret tre herë Pietrin dhe i thot: "Kulloti qengjat, ruaj qengjat." Imagjinoje përgjegjësinë e kishës, përgjegjësinë e drejtuesit. Nëse ti je një Simon Pietër sot, Perëndia sot të thot: "Ai është i gjallë, mbretëron, ai të thret që ti të kullosësh, ta mësosh tufën e Perëndisë, ta mësosh kishën e Perëndisë, grigjen që Perëndia të ka caktuar. Gjithashtu ai të thret sot që ta ruash kishën e Perëndisë nga mësimi i re, ta ruash kishën e Perëndisë nga herezitë të ndryshme, të kujdesesh edhe për atë një dele e cila shkëputet nga 99 dele të tjera, sepse Perëndia do të kërkoj llogari." Vëllezër dhe motra, le të shikojmë përsëri se çfarë Perëndia na jep me dëshmitarët okular. Gjithashtu kemi, vëllezër dhe motra, gjëja e tretë. Perëndia, Krishti Jezus, i ringjallur, i shfaqe dy prej dishepujve të tij rrugës për në Emaus. Edhe kjo është tek Luka, kapitulli 24, vëllezër dhe motra. Vargjet 13 deri në 35. Dhe ja po atë ditë dy nga ata po shkonin në një fshat me emër Emaus, 60 stade larg Jeruzalemit. Dhe ata po bisedonin midis tyre për të gjitha ato që kishin ndodhur. Dhe ndodhi që ndërsa po flisnin dhe bisedonin bashkë, edhe vetë Jezusi u afrua dhe ecte bashkë me ta. Por sytë e tyre ishin të penguar për të mos e njohur atë. Dhe ai u tha atyre: "Që janë këto biseda që bëni me njëri tjetrin udhës, dhe pse jeni të trishtuar?" Dhe një nga ta me emër Kleopa, duke u përgjigjur, i tha: "Ti qënge i vetmi huaj në Jeruzalem që nuk e marrë vesh ato që ka ndodhur atje ndër këto ditë?" Dhe ai u tha atyre: "Cilat?" Ata i than: "Ato të Jezusit nga Nazareti, i cili qenj një profet i fuqishëm në vepra dhe në fjalë përpara Perëndisë dhe gjithë popullit, dhe se si kryepriftërin dhe krerët tanë dorëzuan në dënim, vdekje dhe e kryqëzuan. Por ne, thot, besimtarët që kishin qëndruar 3 vjet me Krishtin, ne shpresonim që ky të ishte ai që do të shpengonte Izraelin. Por me gjithë këtë, sot është e treta ditë që kur ndodhen këto. Por edhe disa gra, thot, prej nesh na çuditën, sepse kur shkuan herët në mëngjes te vari dhe duke mos gjetur trupin e tij, erdhën duke thënë se kishin parë një vegim ëngjësh, të cilët thonë se ai jeton. Dhe disa nga tanë shkuan te vari dhe e gjetën ashtu si than grat, por atë nuk e pan. Atëherë ai u tha atyre të pamend dhe të ngathet në zemër për të besuar gjithçka që kanë thënë profetët. A nuk duhej që Krishti të vuajë dhe të hyjë në lavdinë e tij? Dhe duke zënë fill nga Mojsiu dhe nga gjithë profetët, ai u shpjegoi atyre në të gjitha shkrimet gjërat që i takonin atij. Kur ju afruan fshatit për ku po shkonin, ai bëri sikur do të vazhdonte më tutje. Por ata e detyruan duke thënë: "Rimene, sepse po ngryset dhe dita po mbaron dhe ai hyri që të rinte me ta." Dëgjoni, vëllezër dhe motra, çfarë ndodh.
Dhe ndodhi që kur ishte në tryez me ta, mori bukën, e bekoj dhe si e theu u andau atyre, dhe atyre ju qelën syt dhe e njohën dhe e u shduk prej tyre. Dhe ata i than njëri tjetri, nuk na digje zemra për brenda, kura i na fliste udhës dhe na hapte shkrimet, dhe në po atë orë ngritën dhe u kthyen në Jeruzalem dhe gjetën të mbledhur të 11 dhe ata që ishin me ta, duke thënë, Zoti u ringjall me të vërtetë dhe ju shfaq Simonit. Dhe ata treguan ato që ndodhen udhës dhe si e kishin njohur në ndarjen e bukës. Pra vëllezër dhe motra, Krishti i ringjallur për herë të tretë i shfaqet dy prej dishepujve të tij në rrugën për Emaus. Ata ecin me Krishtin dhe mund të simbolizojnë gjendjen e njeriu të vëllezër dhe motra. I cili thot, unë e di, unë e njohë Zotin, unë e njohë shkrimin, unë i ndjek ritualet. Ata janë duke ecur me Jezusin, dy veta dhe Krishti është në mesin e tyre. Dhe Krishti i qorton për shkak të mosbesimit të tyre. Sepse ata thonë me veten e tyre, atë gjë që ata shpresonin. Ne mendonim se ky do të ishte ai që do të shpëtonte apo do të shpengonte Izraelin. Pra 3 vjet me Krishtin dhe asnjë ndryshim. Shpesh herë kisha ka shumë besimtar të tillë. Krishti flet. Krishti është me ta. Bota përreth shikon mrekullitë e Krishtit. Shikon lavdin e Krishtit, shikon ekzistencën e kësaj mrekullie që Perëndia ka krijuar dhe përsëri thot, o Zot, kur ka hall. Dhe ja ku janë këta besimtar, të cilët e njohin Krishtin kur ai i hap mendjen dhe zemrën, kur ata kuptojnë përmes darkës që ai feston me ata. Ku ndan bukën dhe verë. Pra vëllezër dhe motra, mund të jemi në kishën e Perëndis, mund të kalojmë kohë në kishën e Zotit, dhe zemra jon, mendja jon, të qëndroj larg Krishtit. Zemra e tyre, thot, po digjej për brenda, pra zemra e tyre, po digjej për brenda, por ata akoma nuk kishin kuptueshmëri. Dhe Krishti i mbledh përsëri në kishën e tij. Ata kthehen në Jeruzalem më një herë, i bashkohen të 11-ve dhe u tregojnë mrekullinë e ringjalljes së Krishtit. Vëllezër dhe motra, le të vazhdojmë me një gjë tjetër të mrekullueshme. Krishti i shfaqet një herë të vetme të gjithë dishepujve me përjashtim të Thomait, si dhe vëllezërve të tjerë që ishin me ta. Pra, le ta shikojmë tek Luka 24. Dhe ndërsa ata po bisedonin për këto, vetë Jezusi u shfaq në mes tyre dhe u tha atyre, paqja me ju, po ata të trembur dhe gjithë frikë mendoni se po shihni një frymë. Dhe ai u tha atyre, pse jeni të turbulluar dhe pse në zemrat tuaja po lindin dyshime? Shikoni duart e mia dhe këmbët e mia si jam unë vetë. Më prekni dhe shikoni sepse një frym nuk ka mish e eshtra, si po shihni se unë kam. Dhe si e tha këtë, u tregoj atyre duart dhe këmbët, por duke qenë se ende nuk po besonin për gëzimin dhe çuditeshin ai u tha atyre. A keni këtu diçka për të ngrënë? Dhe ata i dhanë një pjesë peshku të pjekur dhe hojë mjalti, dhe ai mori dhe hëngri para tyre, dhe u tha atyre, këto janë fjalët që unë ju thoja kur isha ende me ju, se duhet të përmbushen të gjitha që janë shkruar lidhur me mua në ligjin e Mojsiut, në profetët dhe në psalmet. Atëherë u hapi mendjet që t'i kuptonin shkrimet, dhe u tha atyre, sepse kështu është shkruar, dhe kështu duhet të vuante Krishti, dhe të ngjallej prej së vdekurish ditën e tretë,
dhe të predikojnë emër të ti pendimi dhe falja e mëkateve dhe të gjithë kombet duke filluar nga Jeruzalemi. Dhe ju jeni dëshmimtarët për këto gjëra. Pra, vlezër dhe motra, dhe ai thot, prisni në Jeruzalem derisa ju të përmbusheni nga lartë. Pra shikojmë se Krishti, pasi i shfaqet Maria Magdalenës dhe Maria tjetër, i shfaqet Simon Pietrit, i shfaqet gjithashtu dy dishepujve në rrugën për Emaus, i shfaqet dishepujve të gjithë së bashku, ku ata qëndronin pra, në dhomën e tyre atje lartë, dhe ai i shfaqet në realitet, dhe ai ulet, i tregon shenjat e tij dhe gjithashtu ha me ta, duke provuar që ai është i gjallë, vëllezër dhe motra. Ai është ringjallur. Ai i shpjegon shkrimet e shenjta dhe Krishti i hap mendjen për të kuptuar gjithë shkrimet që flasin për atë dhe i tregon misionin që ata duhet kanë, duhet të kenë. Po gjëja që habit është që një prej dishepujve nuk është aty. Dhe pikërisht, ky është Thomai. Dhe leta shikojmë tek ungjilli pra sipas Gjonit. Kapitulli 20, vargjet 24. Por Thomai, quajtur Binjaku, një nga të 12, nuk ishte me ta kur erdhi Jezusi. Dishepujt e tjerë pra i thanë, kemi parë Zotin, po ai u tha atyre, po nuk pash në duart e ti shenjën e goshtave, dhe po nuk vura gishtin tim të shenja e goshtve, dhe po nuk vura dorën time në brinjën e ti, unë nuk do të besoj. Dhe 8 ditë më vonë, dishepujt e ti ishin për sëri për brenda, dhe Thoma ishte me ta. Jezusi erdi, ndonë se dyert ishin të mbyllura, dhe qëndroj në mes dhe tha, paqa me ju. Pasaj tha Thomai, vëre gishtin tënd këtu, dhe shiko duart e mia, dhe shtrije dorën tënde dhe vëre në brinjën time, dhe mos ji mos besues, por besues. Atëherë, pasi Thomai e pa, pasi Thomai e preku, thot vargu 28, u përgjiq dhe i tha, Zoti im dhe Perëndia im, Jezusi i tha, sepse më ke parë, Thomai, ti ke besuar, lumë ata që nuk kanë parë dhe kanë besuar. Pra, vëllezër dhe motra, shikojmë që me të vërtet mos besimi është i madh në racën njerëzore. Në fakt, tek Hebrejt është shkruar që besimi, vëllezër dhe motra, është siguria e gjërave që shpresohen, tregimi i gjërave që nuk shihen. Dhe shpesh herë në kishën e Perëndis ka njerëz që janë si Thomai. Edhe thon, po nuk pash mrekullin e Zotit, unë nuk besoj. Dhe nuk kanë sy mendje vesh për të hulumtuar gjithë mrekullin që i rrethon përreth. Me pa tjetër duan një shenjë që ta shikojnë. Shikojnë vëllezër dhe motra, se si Krishti, pavarësisht se dyert janë të mbyllura, në lavdin dhe në fuqinë e tij shfaqet Thomai dhe i tregon, unë jam i gjallë, më prek, ja ku jam. Pasi Thomai e prek, thot, Zoti im dhe Perëndia im. A i beson sepse ka parë. Krishti thot tek fjala e ti në Bibël, lum ata që besojnë pa parë. Shpesher vlezër dhe motra, ne priremi të shikojmë mrekullinë në jetën tonë, ne i dhëmë Zotit kush në jetën tonë. Thomai tha 8 ditë më parë, nuk besoj, po nuk e pash Krishtin. 8 ditë në antë, 8 ditë që dishepujt flasin për Krishtin, për mrekullinë e ringjalljes së tij. Dhe 8 ditë që Thomain e bluan për brenda mos besimi sepse nuk e ka parë Krishtin e ringjallur.
Sa të ditë kalojmë ne me kushtet që i vendosim Zotit ton, duke thënë, po nuk ma plotësove këtë gjë si një fëmijë të ka njësë. Unë nuk besoj. Po nuk më shërove, unë nuk besoj. Ne nuk e kuptojmë se është plani dhe vullneti i Zotit që ne të kalojmë në përsprova në mënyrë që ne të shikojmë lavdin e Perëndisë. Edhe shpeshherë për shkak të këtyre tekave të besimit të njeriu, njeriu nuk e gëzon jetën me bollëk. Krishti ndojti 40 ditë në tokë pas ringjalljes, thotë tek Vepra kapitulli 1, vargu 4. Thomai pret 8 ditë për të parë bekimin e Perëndisë, për të parë Krishtin e ringjallur. A dini që Thomai ishte një nga misionarët ose themeluesit e kishës në Indi? Dhe kisha në Indi është një kishë e cila edhe sot beson vetëm po të shikoj gjërë. Pra vlezër dhe motra, drejtuesit modelojnë shpeshherë kishat e tyre. Shpeshherë si janë drejtuesit, ashtu janë edhe kishat e tyre. Ne duhet i drejtojmë njerëzit tek Zoti. Ne duhet i drejtojmë, Krishti i drejtoi të gjithë Marian, Simonin, besimtarët 11-të, gjithashtu edhe 500 besimtarët e tjerë, që ishin një herë të vetme te mali i ullinjve, në bashkësinë e tij, në ditën e rëshajave. Krishti pasi erdhi hukati mbi ta dhe tha, merrni premtimin e Atit. Por ai thot, ju do të merrni fuqi kur Fryma e Shenjtë të vi mbi ju. Dhe do të bëni dëshmimtarët e mi në Jeruzalem dhe në Samari, në Jude, në Samari deri në skajet e botës. Pra, thirrja e çdo besimtari ka një lloj përgjegjësie. Ne kemi parë një pjesë të njerëzve të cilët me të vërtet dëshmuan që Krishti është i gjallë. Dhe Krishti na drejton tek plani dhe tek qëllimi i tij. Unë dua të lexoj vëllezër dhe motra një gjë që shpesh herë ne nuk e kuptojmë. Porosia e madhe tek Mateu kapitulli 28. A dhe atë që lexuam tek Filipianët kapitulli 2 vargjet 5 deri në 10. Pastaj të 11 dishepujt shkuan në Galile në atë mal që u kishte caktuar Jezusi. Dhe kur e pan, e adhuruan, por disa dyshuan. Dhe Jezusi u afrua dhe u foli atyre duke thënë, mua më është dhënë çdo pushtet në qiell dhe në tokë. A e kuptojmë kush është Krishti? A e kuptojmë se sa fitimtar jemi në Krishtin Jezus? A e kuptojmë vlezër dhe motra cila është fuqia që qëndron në ne, sepse trupa tanë, thot Biblia, janë tempulli i Frymës së Shenjtë, dhe e njëjta Frymë e Shenjtë që ndërhyri në ringjalljen e Krishtit. Është e njëjta Frymë e Shenjtë që banon në zemrat tona me anë të besimit. Aja ke dhënë jetën tënde Krishtit plotësisht? A ke lejuar Frymën e Shenjtë që të ndryshoj, të transformoj botë kuptimin tënë, mendjen tënde? Ashtu si shtot Romakët, mos u konformoni me këtë botë, Romakët 12:1-2, por transformoni me anë të ripërtëritjes së mendjes tuaj që të njini cili është i miri, i përsosuri dhe i përkryer i vullneti i Perëndis, vlezër dhe motra. Këmbana e alarmit po bie. Ne sot po prodhojmë besimtar vetjak. Ne po prodhojmë besimtar të dobët të cilët me të vërtet duan një jetë të qetë me Krishtin. Por Krishti tha, në botë do të keni përndjekje, sepse siç më kanë përndjekur mua, do t'ju përndjekin dhe juve, thot. Ne do të kemi probleme, vëllezër. Situata nga më të ndryshme, sëmundje nga më të ndryshme. Por në të gjitha këto gjërat, ne jemi më shumë se fitimtar, sepse Krishti, thot fjala e tij, i është dhënë çdo pushtet në qiell dhe në tokë, dhe fjala e Zotit tha tek Filipianët,
edhe në tokë dhe nuk ka asnjë gjë që nuk mund t'i nështrohet Krishtit. Mos u gëzoni, thot Krishti, vetëm për jetët tuaja, por gëzoni sepse emra tuaja është shkruar në qiej, pra ne, vëllezër dhe motra, kemi marrë kaparin e frymës së shenjtë për mes ringjalljes së Krishtit dhe besimit në të. Pra le të rendim me durim në rrugën që është përpara nesh, si kisha e Perëndisë së gjallë. Le të mos heqim dorë nga të mbledhurit bashkë. Le të rrokim të vërtetën e Krishtit. Vëllezër dhe motra, shumë besimtar janë duke u zvaritur në besimin e tyre, sepse kishat po prodhojnë besimtar të vakët. Ju lutem, merreni këtë të vërtetë. Në ju banon plotësia e Krishtit. Ju të gjithë e keni mundësin të shkoni për para atit Perëndi. Ju t'i drejtojni një personi. A dini që njëta fuqi që është në një pastor, është njëta fuqi që është dhe në atë besimtar që ka pranuar Krishtin për herë të parë. A dini që edhe një besimtar i ri, Perëndia e përdor më shumë se sa një pastor i cili mund të ketë fuqi në lutjen e ti. Pa tjetër që Perëndia ka dhënë dhuntit e ti, por mos haroni vlezër dhe motra. Perëndia nuk kufizohet si pas kuptueshmërisë së njeriu, sepse çfarë të mbjell njeriu atë do të kori, po Perëndia të ka thirur ty duke qënë pjesë e kishës e ti, të jesh pjesë e një kishe lokale, ose nëse nuk e kishës tonë online, edhe me të vërtet të lutemi, për çdo vëlla, çdo motër, çdo nevojë që kisha ka, dhe të shkojmë të përmbushim urdhërimin e madh. Krishti thot, unë ju kam pajisur me fuqi, e njëta fuqi që është në mua, është e njëta fuqi që demonstrohet në kishën, në veprat e apostujve, dhe në çdo kish e cila i beson dhe i bindet shkrimit të shenjtë, dëgjon zërin e frymës, për mes shkrimit të shenjtë të Perëndis. Dhe thot, vargu 19 i kapitullit 28, shkoni pra, dhe bëni dishepuj në të gjithë kombe, duke i pagzuar në emër të Atit, të Birit dhe të frymës së shenjtë, duke i mësuar të mbajnë të gjitha sa ju kam urdhëruar. Dhe ja, unë jam me ju gjithë ditët deri në mbarim të botës. Amen. Pra vëllezër dhe motra, a kuptojmë rëndësinë e ringjalljes? Ringjallja, çfarë do të thotë ringjallja e Krishtit? Është siguria e jetës së re të besimtarit, e premtimit nga Ati që një ditë do të jemi me të. A e kuptojmë që mëkati, vëllezër dhe motra, nuk ndoti vetëm njeriu, por imagjinoni dhe kuptoni se çfarë të keqe i ka bërë një botë të tërë, se si e ka shfrytzuar tokën, se si e ka çuar në këtë limit, në tokë, mbi tokë, nën tokë. Imagjinoje zilin e njeriu, smirën, xhelozin, çdo gjë që mishi prodhoi, çdo gjë që djalli prodhoi. Sepse fuqia e djallit që qëndronte në tokë, por me vdekjen dhe ringjalljen e Krishtit, ai nuk ka asnjë pushtet mbi ata që besojnë në emrin e Krishtit Jezus. Pra, eja te Krishti dhe djalli nuk ka çfarë të bëjë, nëse ti nuk e lejon në jetën tënde. Mos e lejo djallin. Ti ke autoritet në Krishtin Jezus, sepse ti je ringjallur me Krishtin Jezus në vendet qellore. Çdo gjë ka përfunduar, derisa Krishti t'i vendosi çdo gjë në këmbët e Atit. Dhe armiku i fundit që do të mposhtet, thot fjala e Perëndis, është vdekja. O vdekje, ku është gjëma jote? O ferr, ku është fitoria jote? Krishti është më shumë se sa fitimtar. Krishti është Zoti dhe Perëndia ju. Thirrja jon, vëllezër dhe motra, e ka dhe këtë përgjegjësi, të shkojmë të bëm dishepuj. Atje ku ne jemi, në Shqipëri ose në çdo vend të botës ku ne jemi, thirrja e Perëndis për ne është
që të bëjmë dishepuj, në mënyrë që ata dishepuj të bëjnë dishepuj të tjerë, dhe ata dishepuj të bëjnë dishepuj të tjerë, në Krishtin Jezus. Pra një zinxhir bekimi, në mënyrë që ky ungjill i Krishtit Jezus të shkojë në gjithë botën, dhe atëherë do të jetë fundi. Kjo është ajo që Perëndia na e ka bërë të zbuluar. Jeta e krishterë. Shpeshe njerëzit kanë frikë të thonë jam i krishterë. Por jeta e krishterë është jeta më kuptim plot dhe më e bukur. Jeta me kishën, vëllezër dhe motra. Ju sjell liri në dimensione toksore dhe qellore, vëllezër dhe motra. Jetën ta ka dhënë Zoti dhe të ka bekuar në mënyrë që ta shijosh prezencën e Perëndis çdo ditë të jetës tënde. Ti je fitimtar në Krishtin Jezus. Ti ke fuqi në Krishtin Jezus. Ti ke autoritet në Krishtin Jezus. Ti lutesh dhe ndërmjetëson në Krishtin Jezus, sepse ai ndërmjetëson për të gjithë ata që i thërasin e tij. Ti adhuron në Krishtin Jezus. Ti përulesh me gjithë ushtrinë qellore në Krishtin Jezus. Ai është Alfa dhe Omega. Ai është fillimi dhe mbarimi i gjithçkaje. Ky është Krishti i cili i shfaqet në ringjallje. Shikoni vëllezër dhe motra. Krishti e lartësuar. Ky është Krishti yt. Ky është Krishti im. Isha në frymë ditën e Zotit, Zbulesa kapitulli 1. Dhe dëgjova pas me një zë të madh si nga një trumbet që thoshte: Un jam Alfa dhe Omega, i pari dhe i fundit, dhe çfarë she shkruaj në një libër dua dërgosh 7 kishave në Azi, në Efes, në Smir, në Pergam, në Tiatir, në Sard, në Filadelfi dhe në Laodice. Dhe u solla të shoh zërin që foli me mua. Dhe si u solla, pash 7 shandan ari dhe në mes të 7 shandanve, një të ngjashëm me birë njeriu, të veshur me një petkë të gjatë deri te këmbët dhe të ngjeshur me një brez ari në gjoks. Dhe kryet e tij dhe flokët e tij ishin të bardhë si lesh i bardhë, si bora dhe sytë e tij si flak zjari. Dhe këmbët e tij ngjanin me bronz të shkëlqyeshëm, si të skuqur në furrë, dhe zëri i tij si zë shumë ujrash. Dhe kishte në dorën e tij të djathtë 7 yje dhe prej gojës së tij dilte një shpatë mpret me dy te dhe fytyra e tij ishte si dielli që shndrin me forcën e tij. Dhe kur e pash atë, rash përpara këmbëve të tij si i vdekur. Dhe ai vuri dorën e tij të djathtë mbi mua, duke më thënë: Mos ki frikë. Un jam i pari dhe i fundit, dhe i gjalli. Isha i vdekur, por ja jam i gjallë në jetë të jetëve. Amen. Dhe un i kam çelësat e ferit e të vdekjes. Vëllezër dhe motra, Gjoni, dishepulli që e donte më shumë Jezusin dhe që qëndronte në krahërorin e Jezusit, një nga tre dishepujt në malin e shpërfytyrimit, e ka parë Krishtin në ringjalljen e tij, 40 ditë që Krishti ishte në tokë. Dhe tashmë në ishullin e Patmosit, ai shikon Krishtin e ulur në të djathën e Perëndisë. Krishtin e madhështuar. Ky është Zoti ynë. Ky është simboli i lavdisë së besimtarit. Ashtu siç është Krishti, ashtu do të jemi dhe ne. Ne do të shndrohemi nga lavdia në lavdi në Krishtin Jezus. Ky është Zoti ynë. Kjo është fuqia e qellit demonstruar në tokë. Nuk ka forcë të Satanit që mund t'i bëj ball fuqisë së lutjes së besimtarit. Pra kisha e Perëndis, mblidhu dhe thire Krishtin, jetoj jetën tënde të besimit. Krishti është i gjallë, dje, sot dhe përgjithmonë, dhe ai do të vi, dhe ai do të na kërkojë llogari për mënyrën se si ne jetojmë jetën tonë. Gëzohu në Zotin tënd, po ta them edhe një herë, gëzohu. Jetën Perëndia na ka dhënë për ta shijuar, për ta gëzuar me Perëndin. Nëse je i sëmur, gëzo vëlla dhe motër, sepse Perëndia përmes sëmundjes tënde do të rregojë madhështinë e tij,
dhe vëlla dhe motër lutu dhe ndërmjetëso tek Perëndia, sepse Perëndia do të bëj shenja dhe mrekulli me të gjithë ata që besojnë dhe therasin emrit të tij. Perëndia nuk ka thirrur vetëm drejtuesit e kishës pra për të lutur dhe për të shëruar, por ai ka thirrur çdo besimtar për të lutur dhe për të ndërmjetësuar dhe për të shëruar vëllezër dhe motra. Ai kuptojmë fuqinë e kishës, ai kuptojmë fuqinë e ringjalljes, ai kuptojmë pse kombet nuk shikojnë më rizgjim, sepse nëse prodhojmë besimtar vetjak, atëherë kisha çdo ditë e më shumë do të humbasin teren në të keqen e cila gjithmonë mundohet, sepse i ka ditët e numruara. Krishti ju ringjall, Krishti fitoi, me të ka fituar kisha dhe besimtari. Feri i ka ditët e numruara, djalli i ka ditët e numruara. Ne jetojmë në kohë e fundit. Krishti do të vi. Jini zgjuar, lutuni pa pushim dhe let jetë jeta jonë një shërbes adhurimi, adhurim i gjallë ndaj Perëndisë tonë. Amen. Edhe njerë, gëzuar Pashkën e Zotit. Pashk do të thot kalim për te. Ne kaluam nga vdekja që kishim në mëkatin, në jetën me Perëndin e gjallë. Dhe fuqia e Krishtit është në kishën e ti, është në jetën e besimit. Roke thirjen e Krishtit dhe jetoje jetën tënde të besimit. Amen. Le të lutemi. Perëndi i gjallë, Zoti i gjithpushtetshëm, vari është bosh. Krishti u ringjall. Amen. Qielli u hap. Lavdia e Perëndis, misteri i tij u zbulua. Krishti tashmë mbretëron, ai shulu në të djathën e Perëndis. Çdo principat, çdo pushtet, çdo gjuhë do të përulet përpara tij. Çdo gjuhë do të rrëfej që Jezus Krishti është Zot. Ata që e goshtuan do të rrëfejnë që Jezus Krishti është Zot. Ata që nuk besojnë në Krishtin do të rrëfejnë që Jezus Krishti është Zot. Ata që ndjekin besime të ndryshme do të rrëfejnë që Jezus Krishti është Zot. Nuk ka Zot të gdhendur, nuk ka shëmbëlltyr, nuk ka imazh, nuk ka njeri që është dhënë në këtë tokë që ka fuqin e Krishtit Jezus. Sepse një dhe i vetmi është biri i Perëndisë gjallë, i cili u dërgua për të larë mëkatin e të gjithëve dhe në mënyrëve të veçanë mëkatin tim, mëkatin tënë, vëlla dhe motër. Ne sot marrim fuqi në jetën tonë të besimit dhe i drejtojmë sy të kryqi. Ne lëm barët tona o Zot Perëndi për para kryqit tënë dhe marrim barën tënde sepse bara jote është më lehtë. Ne sot vendosim të ndjekim ty, pavarësisht çmimit që ne do të paguajmë, pavarësisht nëse jemi sëmur, nëse jemi të shëruar, nëse jemi në varfëri, në pasuri. Pavarësisht, Zot Perëndi dashur, se ku jetojmë dhe se çfarë bëjmë, ne zgjedhim që t'i bashkohemi kuvendit të shenjtorëve, kishës së shenjtë të Perëndisë, kudo ku ne jemi, në qytete, në fshatra, kudo ku ne jemi, online, ne zgjedhim të thirremi me emrin tënd, sepse ti ke bërë një gjë të re në ne. O Zot Perëndi, vazhdo të madhështohesh për mes popullit tënë. Faleminderit për shërbesën tënde të shërimit, për shërbesën tënde të shpëtimit, Zot, për vlezër dhe motra të rinj, Zot, që janë bashkuar sot, Zot, në familjen tënde të madhe. Faleminderit për shërbesën e kësaj kishe, Zot, Perëndi, ndërsa të tjerët, Zot, e shikojnë me mos besim, Perëndi, dhe nuk afrohen të marrin bekimet e tua. Kjo që ndronë, dhe ka tapër. O Zot, ne lutemi për bekimin e çdo vllaj dhe motre. Ne lutemi, Zot, që kisha jote të jetoj të vërtetën e ungjillit. Ne duam, Zot, të jetojmë sipas fjalës tënde në fuqinë e shpirtit tënd të shenjtë.
bekon çdo vëlla dhe motër, çdo nevojë dhe çdo kërkesë që kanë ata, qoftë e thënë dhe e pa thënë, ti di nevojat, ti di hallet dhe problemet e tua, e tyre Zot. Unë lutem që me të vërtet, ti të shtrish dorën tënde, me shenja dhe mrekulli, në mes të popullit tënë, në emrin tënë të shenjë Zot. Faleminderit që je një Zot i gjallë. Faleminderit që ti flet ashtu siç ke folur atëherë me profetët, me Mojsiun, me Abrahamin, me Isakun, me Izraelin. Ashtu siç ke folur me dishepujt e tu, ti flet sot me kishën tënde. Dhe ne dëgjojmë zërin e frymës tënde në shpirtin tonë. Dhe ne shikojmë ndryshimin që jeta jonë ka për mes besimit në ty. I bekuar qoftë emri i Krishtit Jezus. I lartësuar, i madhëruar qoftë vepra e Krishtit Jezus. Lavdi, nder dhe pushtet në emër të Atit, Birit dhe Shpirtit të Shenjtë. Amen. Ju bekoj vëllezër dhe motra, në emër të kishës Jezus Krishti është Zot, nga unë vllai juaj Klodi, hir, paqe, shalomi i Perëndis, qoftë në jetët tuaja, në familjet tuaja, Perëndia është i gjallë. Amen, esni me këtë zjarë në zemrët tuaja. Fuqia e Krishtit është fuqia e jetës suaj të besimit. Mos u dorzo, ngrihu ashtu siç Krishti u ringjall, sepse fuqia e Krishtit Jezus është në ty, është në mua. Kur mos u dorzo, sepse një ditë Krishti do të thotë të lum, shërbëtor ose shërbëtore e mirë dhe besnike, eja hyrë në gëzimin e Atit tënd. Dita nuk është largë. Dita nuk është larë. Shijoj jetën tënde të besimit këtu në tokë. Mos ki frikë nga përballje. Krishti është me ty. Çfarë mund të bëjë njeriu? Krishti është Zoti yt, është shpëtimtari yt, është mbreti yt, është penguesi yt, është çliruesi yt, është avokati yt tek Ati. Krishti është ringjallja dhe jeta. Çfarë mund të na bëjë njeriu? Amen. Ju dua me dashurinë e Krishtit, ju bekoj në emër të Krishtit Jezus. Zot beko familjet e vëllezërve dhe motrave të mi. Zot sill shpëtim, shërim në çdo familje, të çdo vllaj dhe motre. Në emrin tënd Krisht, të drejtohem ty o Krishti i gjallë, përmes fuqisë së frymës tënde të shenjtë. Dert shiun tënd të bekimit në familjet e vëllezërve dhe motrave të mi. Shpëtoj, shëroj shpirtërisht. Largo çdo ves mëkatin që i qarkon dhe le të rendim fitimtar në rrugën që Krishti ka vendosur përpara nesh, duke mos kthyer kokën mbrapa, duke mos u dorzuar, por duke rendur përpara në kurorën që Krishti ka vendosur për para nesh. Amen. Ai do të na kurorzoj me prezencën e ti. Ai do të na mbështjelli me dashurinë e ti. Oh, krahët e Atit janë më të ngrohta se krahët që të afron kjo botë. Nuk ka pasuri që mund ta plotësoj zhgënjimin e shpirtit. Nuk ka ushqim që mund ta ngopi dëshirën shpirtërore të njeriut. Madje njeriu më i pasur është më i varfër. O Zot, faleminderit që na ke hapur sytë tanë të shikojmë horizontet qellore. Faleminderit që shiu i Perëndis do të jetë mbi ne.
sepse ai jeton, ka fuqi për nesër, sepse ai jeton. Këndoni vlezër dhe motra, nuk kam frikë më, sepse di, di se ai mban të ardhmen, dhe jeta ime tash ka vler, sepse Krishti jeton, sepse a jeton, kam fuqi për nesër, sepse a jeton. S'kam frikë më, sepse di, di se a i mban të ardhmen, dhe jeta ime tash ka vler, sepse Krishti jeton. Amen, vlezër dhe motra. Ju përshëndes në Krishtin Jezus. Nga vllai juaj Klodi, nga kisha Jezus Krishti është Zot. Bekime dhe hir nga Perëndia, atë Krishti bir dhe fryma e shenjtë e Perëndis, le të derdhen në jetën tonë. Amen. Ju përqafoj në Krishtin Jezus. Zoti ju do. Zoti na do. Fuqia e Krishtit qëndron në ungjill. Amen.